Po kthejnë edhe prap të aktrimi, sepse me që nëse përmenda agresën, unë e di shumë mirë që ti denonimit u agresën, që që me që nëse përshëndetëm, duhemi me përshëndet ashtu si që shduhet, me imitu agresën edhe le mi ando një pjesë të emisionin saj. Okej. Po puna ma, po na, se tanë ditën a mljodhe që të, o mljodhe, mljodhe, pun, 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 pun. Mljodhe. Gresa, ja, kopja jo të e dytë, kështu që përderi sa është një profesoreshe e mirë, pa dyshim që kime dole e ti një aktor shumë e mirë prej punës soj dhe ekipës që punoni. A shkon e ndër në shkollën e aktrimit, apo tash ke vazhduan statet? Shkolla e aktrimit fatkeqisht u mbyll pas pandemis, është ende një në Ferizaj, po Ferizaj pa gate, po, kom vendos mës me marrë shumë pjesë në aktrim, edhe shpresoj që në ardhme në kthejna prap në aktrim, se e di që di, edhe e dushëm, po qëtash për qëtash nuk jam. Okej, qëtash për qëtash është fokusin në shkollë pa dyshim, sepse dhe angazhimet shkollore janë ato të cilat kërkojnë kohën e vetë, edhe prindrit kërkojnë që të jetë një fëmijë edukuar dhe i shkolluar, pa dyshim e shumë sukses. Këto janë pjesë të hobit, pra të ensarit, dhe pse jo të karierës së ti të arshme që do të vi. Undalim pak të muzika, undalim të aktrimi, po cili është hobi tjetër?